Zotëre Mare, çfarë po ndodh me Aleancën? Pyetja drejt për drejt, çfarë duke ndodhur me partinë tuaj? Faktikisht në Aleancë fatkeqësisht kemi dy grupe. Një grup që tashmë është shumë i afruar me BDI-n dhe që e mbajnë bindjen se Aleanca për Shqiptarët duhet të del me BDI-n ose të dele vetme në zgjedhje, dhe grupi tjetër që mendoj se është dikundi 70-80% e antarësisë dhe votuesve të Aleancës për Shqiptarët, që mendojnë se Aleanca për Shqiptarët si forca kryesore opozitare këto 10 vite dhe që esenca e Aleancës për Shqiptarët ka të qenë sjellja e ndryshimit, është që Aleanca për Shqiptarët edhe në këto zgjedhje ta bëj betejën historike për ta sjellë ndryshimin tek shqiptarët në Maqedoni. Pse e them betejën historike, pasi që në Maqedoni tashmë 22 vjet në pushtet është një parti politike dhe mendoj se është e shëndetshme edhe për partinë e Zotri Ahmetit, BDI-n, po edhe për shqiptarët në Maqedoni në përgjithësi, që ndodhë një rotacion politik. Tashmë ka tre parti më të vogla opozitare të cilet kanë bënë një koalicionim dhe në mbledhjen e ditës së 8 të kuvendit dhe të kryesisë së partisë, ku kishim shumicë absolute, konstatuam se Aleanca për Shqiptarët duhet të aprije betejën e sjelljes së ndryshimit në kampin politik shqiptar, dhe nuk ka dyshim kur e shef atmosferën dhe përkrahjen që e marrin prej popullit dhe qytetarëve, unë nuk kam dyshim se në zgjedhjet parlamentare të 8 majit Aleanca për Shqiptarët do të aprije dhe do të sjellë ndryshimin bashkë normalisht me partitë tjera opozitare shqiptare. Por në kuvendin e thirrur sot, çfarë do t'jeni pranishëm, zotë Revari? Ju vetë? Jo, s'kam. Dëgjoni, ne në Kumanov unë i thirra në një takim konsultativ ku ishim prezent afër 60% të kuvendarve dhe mbi gjysma prej 17 antarëve të kryesisë, prej 29, 17 antarë të kryesisë ishim prezent, mund të konstatohet se tash sot ky kuvend nuk mund të ketë edhe kuorum për mbajtje të mbledhjes, po si do qoftë, pavarësisht unë këtë temë dua ta përmbylli, bile e thash le të mbahet edhe kuvendi, ne kemi kauzën tonë politike, ajo është ndryshimi, dhe këto gjëra tjera janë irrelevante, më të tje gjykatat le të vendosin kujt i takojnë vulat e partisë, sepse sipas me janë me rëndësia vulat. Mos u merrni me gjykatat, se ne kemi një histori të keqe, kështu vijon me vite të tëra kjo histori e vulave, po hy gjykatave, kështu që e themi nga eksperienca që kemi në Shqipëri. Pavarësisht, ne kemi kauzën, kauzë e cila fatmirësisht mirë pritet, jashtëzakonisht mirë në të qytetarët dhe të votuesit shqiptar. Kauza jonë është ndryshimi politik që duhet të ndodhe të shqiptarët, dhe rruga drejt bashkimit e Europian të shtetit ku jetojmë. Kështu që këto dhe jenë dy temat kryesore me të cilën do të zhvillojmë fushatën. Fushata më ka filluar për 3 muaj, më pak se 3 muaj, për 8 ditë faktikisht ne jemi në zgjedhjet parlamentare.